Mbeta pa kafe, siç mund të shikoni, edhe nuk është faji im, do t'u them unë pse. E i porosita kapsulat e kafesë, e një 3-4 ditë më para, nejse, i sollën sot që thoni, edhe ishte momenti që unë vajta të marr djalin nga shkolla, edhe i them zonjës që të lutem mund t'i lësh pas te kavllia, edhe më tha jo nuk bëhet, herë të tjera i kanë lënë. E, pse kësaj radhe nuk bëj, nuk e di. Edhe vajti i la në anë të anës, e, që duhet vetë t'i marr me një kod, nejse, e, unë pagova që të vi delivery në shtëpi, do më thuash që nuk e faj saja, e kuptoj këtë gjë, por herë të tjera i kanë lënë. Tani vendosni, e juve që merreni me këto delivery, e, i lini apo nuk i lini, nuk mund të bëni çdo herë sipas kokës tuaj? Edhe përderisa ti, unë të thash tek kamera që për 5 minuta jam në shtëpi, nejse nuk i la, edhe që kështu unë mbeta pa kafe sot, se duhet vetë të i marr, andje nga i la, por me që po binte shi përtoja të dilja, edhe bëra një kafe greke, siç mund të shikoni, kisha kohë që nuk e kisha bërë, edhe kafen e kam perfekte se e marr nga Gjirokastra para se t'iki, me kile të tëra e marr, po pastaj këtu përtoj ta pi kur jam vetëm, dua me një shoqëri kafen greke. Këto kapuçino më shijon kur jam vetëm.